Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kuron në dhimbjet e fytit, kollën dhe ftohjet, receta naturale me sherebelë dhe mjaltë që do ju surprizoj. Ulja e temperaturave shoqërohet me raste në shtimin e të prekurve, me ftohje të papritura. Ndryshimi i temperaturave të mëngjesit dhe mbrëmjes nga ato të darkës sjellin konfuzion në mënyrën e të veshurit. Si rjedhim, të gjithë jemi më të ekspozuar ndaj ftohjeve aq të pranishme në dimër. Cilat janë shenjat më të përhapura të ftohjeve? Problemet me fytin, bajamet, kolla dhe rrufa janë shenjat më të përhapura. Shoqërohen gjithashtu me një lodhje të vazhdueshme, që e bën stinën e re të hyjë me këmbën e gabuar. Këshillohet një përzierje shumë efikase për të qetësuar shëndetin, për të ringjallur organizmin dhe për më shumë energji. Mjalti dhe sherebela janë dy dhurata të natyrës që së bashku përbëjnë një fuqi kuruese. Në Shqipëri, sherebela është një bimë me shumë rëndësi. Sherebela gjendet në mjaft zonat të veriut dhe të jugut. Aq shumë sa edhe eksportohet në vendet të tjera të botës. Sipas burimeve, sherebela shqiptare është shumë e kërkuar në Shtetet e Bashkuara, Francë dhe në Gjermani. Natyra na ka bekuar me sherebelën endemike duke e pasur me bollëk në Shqipëri. Përbërësi që do t'ju duhen për këtë recetë janë 30 gram gjethe të thata të sherebelës, një majluge piperi kuq djegës dhe 3 gota me ujë. Mjalti duhet të jetë sa më cilësor dhe lëng limoni sipas dëshirës tuaj. Mënyra e përgatitjes. Përzieni sherebelën, piperin dhe ujë në një enë. Vendoseni në zjarr për vlim, pastaj uleni pak nxehtësinë dhe zjeni derisa uji të përgjysmohet. Më pas, hiqeni nga zjarri dhe lëreni që të ftohet pak. Shtypni gjethet e sherebelës brenda çajit në mënyrë që të nxirrni sa më shumë lëng prej tyre. Më pas, kullojeni. Shtoni mjaltë për shije dhe lëngun e limonit. Pas ftohjes vendoseni në frigorifer dhe pini nga 1 deri në 2 lugë gjellë ose më shumë si pas nevojës për qetësimin e dhimbjes të fytit, për kollën dhe për infekcionet në rrugët e frymëmarjes. Për të mos u neglizhuar, çaji sherebelës këshillohet të mos përdoret nga gratë shtatzëna. Si pas informacioneve, sasi të mëdha të sherebelës mund të shkaktojnë rrahje të shpeshta të zemrës. Nëse vuani nga diabeti, përdoreni vetëm me këshillimin e mjekut. Sherebela konsiderohet si një nga bimët më shëruese në botë dhe karakterizohet në një nga ilaçet më të mira. Kjo bimë rritet në shpatë gëlqërore në kullota, nga zonat e ulta dhe deri tek ato alpine. Çaji përftuar nga sherebela përdoret për pastrimin e gjakut. Kundër djersitjes, gjatë natës, gjethet e saj përmbajnë vaj esencial 2%, saponine, alkaloide, lëngje rregjëse dhe rëshirë. Shkenca moderne ka dëshmuar se sherebela ka veprim antibakterial dhe antikërpudhor, freskon dhe forcon, ndihmon kundër dhimbjeve dhe temperaturave të larta. Mund të reduktoj nivelin e glukozës në gjak, gjë e cila e bën të dobishme për diabetin. Gjithashtu, çaji sherebelës me mjaltë dhe lëng limoni mbetet një solucion shumë i mirë për gargar, për bajamet e inflamuara dhe grykët e skuqura. Mjalti përdoret edhe nga tenorë të ndryshëm për të përmirësuar performancën vokale. Kohët e fundit është dëshmuar që sherebela përmirëson kujtesën dhe ndikon kundër sëmundjes së Alzheimerit.
Praktika ka treguar që në mënyrë të shkëlqyeshme pastron gjakun dhe po ashtu ndihmon të nxjerrja e sekrecionit nga organizmi. Në mënyrë pozitive ndikon në qarkullimin kundër gjakderdhjes dhe inflamacioneve. Për shkak të veprimit të vet antiseptik përdoret në shërimin e aftit, erës të pakëndshme, problemeve në fyt dhe bajameve. Kariesit, qelbëzimit të mishit të dhëmbëve. Nëse keni probleme të tilla, pini çaj nga sherebela. Sherebela ndihmon kundër të vjellave dhe diarres së shpeshtuar, ndërsa më mirë se çdo bim tjetër, ndihmon punën e zorrëve dhe stomakut. Në mënyrë të favorshme ndikon në problemet femërore, përmirëson tonusin e mitrës, ka efekt antikërpudhor, ndihmon tek rregullimi i menstruacioneve, vendos ekuilibrin hormonal dhe parandalon problemet e menopauzës. Sherebela ndihmon edhe në punën e veshkave dhe parandalon formimin e edemave në to. Sherebela dhe limoni. Vlerat shëndetësore të sherebelës përmban shumë vitamina dhe minerale. Është e pasur me antioksidant, mirëmban shëndetin dentar, mirëmban dhe lehtëson simptomat e menopauzës, ul nivellet e sheqerit në gjak, ndihmon funksionet e trurit, ul nivellet e kolesterolit në gjak, mbron kundër sëmundjeve kronike, sherebele dhe limon kundër toksinave. Ekspertët e rekomandojnë kombinimin e sherebelës me lëng limoni për të pastruar organizmin nga toksinat. Ky kombinim ka tendencën të eliminojë toksinat e tepërta, të cilat akumulohen në trupin e njeriut. Këto toksina akumulohen nga ushqimi, mjedisi, duhani e të tjerë. Ato dëmtojnë organe dhe gjakun duke shkaktuar probleme serioze në periudhë afatgjat. Për pastrimin e trupit nga toksina duhet të ndiqni këto këshilla. Mjafton që të përzieni 250 ml ujë, 2 lugë gjelle, limon dhe 2 lugë gjelle lëng sherebele dhe pak piper të zi. Përzieni përbërësit mirë dhe pijeni. Kura pastruese përbëhet nga 8 deri në 10 gota lëng në ditë. Përdorimi i kësaj kure nuk duhet shoqëruar me ushqim apo pije të tjera, prandaj rekomandohet të bëhet një herë në javë, ndonse ka njerëz që e mbajnë këtë regjim drastik për 3 deri në 4 ditë. Përveç pastrimit të organizmit nga toksinat, ky lëng ndihmon në humbjen e kilogramëve të tepërt. Ekspertët thonë se njerëzit që dëshirojnë të përdorin këtë kur, duhet të tregojnë kujdes. Lëngu i sherebelës, limonit dhe piperit të zi mund të ulë tensionin e gjakut dhe të shkaktojnë marramendje ose humbjen ndjenjash. Kundër sëmundjeve mendore, në mjekësim popullore sherebela rekomandohet për përmirësimin e funksioneve të trurit dhe të kujtesës. Pas disa studimeve rekomandohet sherebela për aftësinë e saj zbutëse të sëmundjeve Alzheimer dhe sklerozës. Sherebela dhe kolesteroli. Studime të shumta mbi rolin e sherebelës në organizëm thonë se konsumi i rregullt për të paktën 4 javë i sherebelës përmirëson profilin e lipideve në gjak dhe ul nivelin e kolesterolit të keq. Kundër mbipeshës. Mbipesha është një problem shumë serioz. Ajo konsiderohet si një faktor kontribues për shfaqjen e diabetit të tipit 2 dhe tensionit të lartë. Ekstraktet e sherebelës besohet se pengojnë përthithjen e yndyrnave nga pankreasi dhe zvogëlojnë peshën trupore. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe
Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.